Vit e 40. Nazizmi po ballafaqonte botën me tortur, po ndante njerëzit në raca, po trajtonte ngjyrat e njerëzimit si kafshët. Mundohi të shfaroste nga faqja e dheut kombe e nacionalitetet të shumta. Njerëzit ekzekutoheshin sipas shortit, trajtoheshin në mënyrën më çnjerëzore të paparë deri atëherë. Në mesin e shumë popujve dhe njerëzve që përjetuan Auschwitzin e shumë kampe për qëndrimi në holokaustin naciste asaj kohe, nuk shpëtuan dot as shqiptarët. Nëntjet vite mbi supet e Gjasadikut, edhe për kundër vështërsive që i ka sjell jeta, nuk tregojnë se ky plak i vjetër me pamjen e ti vitale dhe pigment të bukur në ftyrën e ti ka përjetuar tmerr në përko dhe i ka mbijetuar vdekjes së sigurt në kohën e holokaustit nacist si rob lufte. Gjasadiku, i rritur nën kulmin e kullave të gurit në fshatin i Sniç, edhe pas kaq shumë vitesh nga lufta e dytë botërore, edhe pas përjetimit të luftës së fundit në Kosovë, i mban në mend mirë vuajtjet dhe torturat e nacizmit. Derisa po shërbente në shërbimin ushtarak në Zemun afër Beogradit, në një ballafaqim me ushtrinë e Hitlerit, zihet rob lufte, dhe prej këtij momenti jeta e tij merr një kahje krejt tjetër. 41 shkurtor, pukën e kemi pasë në Beligrad, në banjit Beligratit, puka e dytë ose këtë drugi puk, e në batalioni parë o konë në Zemun, më nëjmë konë në Zemun. Që të këtë dënavën, dhe dush me dalë në Banat, është aty, po jetë Zemuni mund portën djatë, e një farë bregi është i nuk o të nëllë, por si rrë i këpatën si shkon vozi për Zagrepe, për... e... Një ditë në qëti e farë komandiri, bëshëm të animoni në bregi që aty, që aty bregi, u konë lidin. Një ditë në qëti ca binë në fundë, të shinat e vozit, sa e kur del me i pari në bregë, kom me shumë së da. Ramë në fund, ne komandoj. Një gjys, dy gjys, tri, të veshëm ati shpati. Ma i pari dulë hazi islami i hazere të një dola unë. Kërë pa u komandirë që dulëm në dë shqiptarë, binë sa dhe njëherë, sa se i një njësë para kumonte. Ramë dhe njëherë, a petë haki betë qashtë të dulëm, a petë një njësë para kumonte. Kërë amë në fundë, më tha gjia rahmeti pa shpirti, sa se dhikë spungojnë badi hava se valoj një zetër në dolëshim, së nërshënë. Në dha ku mund, tonë ju veshën ati shpati, unë haqia hisë vishë nisëm ka dole. Kur dulim në bregë, tha pëse në ju nuk ngatë, tha më në dyherë ngamë, që së në prandove, që më nga badeova. Njësa sa raportë këma mirit. Kur shkova pesë lëhi, 3 ditë bomë dhe një manje, më qënë në granitë të Rumënijës. Atërës është një shërja të Rumënija Vërshatë. Në qënë që atë në Vërshatë.
Pe aty hy të vëneshi, ne që ishin granicë, më ranë. I ditë po, i ditë jo, i dy ditë jo, i ditë po. Që aty ne që ishin më ranë. Po një kadria pe Roberde, rahmeti po shpijet i kevran granitë Rumunijet, kur hini Gjermoni. Mu ka pale fjallet dyten, se fëllë ka i djallat të fjallë, si kështë me thonë, sa dik të kjenë Kosovë, pava Kosovën edhe jërë, unë për dyjen se shë. Mërë kadri ka dole njëherë, mërë tjerë. Nëse kur në mësiu një Gjermoni me 9 prill, 4 të njëshën, kur në rrasë, më kur ngatë. Në shtini minë në Bacaqit për bilë bunkerit, në bunker më rëndan. U vranë tre shkije, edhe i oficirë u vranë dekun tre, katër. Tre ushtarë e oficirë i katër, metëm në tre. Po dhe qaj kadria, së më dojke muaj, me mua të. Vesh kur tha, që t'i kësa unë du me ikë, po kështë me ikë aty, që me ikë qëtaj sobe. Tha që jo mërë për qartik një papeshe, jo du me dojnë me ikë, o dojnë, për dhe bunkerit, o ka qitë për për të saj orë aty, e ka gjujtë për tenke, me të rëllëzë valoj e kumpanja që ka shpara në tokë, të i bo cukle ta vërë. Dekun të okë, shkoj katërja. O dalë të në ke pare, dytën, tretën, e ka ndalë. Orë një oficirë Gjermanat në derë, me automat në dorë. Në vizë dë, në hipin të nëkë. Kër në qëja të ura, në ashtini për ura, pa ta këshin pa mileratë, po nuk këshin pa mujtë me që urën. Pështumë në, asuja zë bukë. Asanën dhëmja të zotit, veç një kru i shkonë zetë të dera u borrit. Sa me moj shpirtin, pishin halkin qatë kru. Edhe ne kanë marë natje, ne kanë qitë, ne kanë buko ka të rreshtë, e ne kanë mërthy tjesës të një për Rumunije. Kush u lëdhke, ja, për këj automatisht t'i këj që t'kenë kanalë që aty. E të më gati gjithë ditën, më rrimë dikur për i promjen në të mishëvarë Rumunije. Në Rumunije të një që aty në të mishëvarë, në kanë mëjtë e këshën i shkona i farë logori i thurën me televe që pa hindë më lojë kërkun. Shri e borë bëke për gjithë ditë, u pështetëshim për që qëshojnë, ko 78-10, zëzëshim, fleshim, këshë kapak, 6 javë ditë. Ishim kureshtar të mësonim se si para mëse 70 vitesh, Gjasadiku e përjetoj mbisupet e ti holokaustin fashist, dhe kështu, para objektivit të kamere sonë, e filloj maratonën e rëthimeve për ato vitet e jetës sa ishte rob lufte në bremen të Gjermanis, afër Hamburgut. Kër u bon 6 javë, ne boni ka 4 rreshtën e qëj në stanin dhe vozit. Aty në të mishfarë, aty të një prunë vozin me vagonat gjonsë. E në ashtin ka 60 vetë në vagon. Ka ishim përderë të ati vagonit tonëve në epke ka i kilë bukë. 53 kila e më kënë pa orë. Po kur dhe kemi më shilderen, me përkësysh në majke fjallë aty, se ke na që hane për i ditë na që të rune, për 10 ditë e kini që të bukë. Valoj, burra 9 ditë, 9 netë,
se ne kanë qelë derën për një sam. A me këshyre jemi gjava, jemi dekuna, jemi derën vagonit qelë kur se ne ka, ne kanë dryp për mi bremen. Një farë vendi, ja kumë harruem në ati vendi, një farë bregi vike qështu, ishko në Belgjika mund për të masë ati bregi. Tjetëri breg vike qështu, teshën të në qoshe, ishko në Hollanda. Me shti dorën qështu, e moshe grushtin morra. Tjetëri të vëneshi, ne qëtë një farë shkretinë, një farë veni, këshin papru tri masina, ne deshën të lakë, ne thanë me i vetë me shti teshat në këmishë, e me e lidhë mongët dhe dy qoshët. Me shti me i përllunë atë në masinë, për morë ato. Qëtë të vërëjshë, kush në qënë promi të me lëgërë aty, në dhanë kaj për të njeri dë ljokëna. Në majtër 7 ditë që aty. Vëllohi në e përshin dy hërëndikje, një të he qëpë të ljokënave, një he kompira. Dy hërëndikje bukjo. Pasharizaj me Zotit për qëto 7 ditë u knellëm. Thëshë të shemi qëta që si kem ditën e parë aty. Nacizmi i njohur për shfarosjen e shumë hebrenjëve, e popujve që ishin hal në sy, i kujton Gjasadikut momente interesante. E prunë vozën e ne hipën në vozë, nuk u njësë sa që të fundë të ushtonë, da e ti gjithë natën që aty, natë i grahen nacionën bërmen, Gjermanisë. Në bërmen të një kështë pasë Poljake, Čekoslovake, Franceze, kështë pasë të një farë mileti kështë pasë aty. Ishtë ju në ta mona tonë, ne në ashtë në manadere, e këmë pasë një shështë të mona e atë të trobohovqet, një adem një monin, një plak. Valoj, bëllë shumë ja këmë bujë të metin, rahmeti pasë shpirti. E prunë një kamion të malë të dera, dy zërmon të një rëshin sa në monë kësa e sobe, një 4-5 hindë për ne, ku kush e mërë këmenja se është gabela është, e mërëshin e qëtëshin që atë të mobilë. Edhe ma morën atë shoqë. Plak i lodhën dhe që aty. Ata jepëshin të të në dyve, ata dy mërëshin njoni, për njonin kraj njoni për njonin, nuk u afrëshin nga të kjerën. Në gjeshin ajnë të fajt draj, peja ty e hedhëshin në kamion. Valoj nuk e divës më morajt, më këshin pashkullat për të. Mu qëtë që vetër më qënë fabrikë që mjërit. Që një taj farështrazore më dërdoj aty, kër i këshyra ta si ishin kaj mëtë 2 vjetë për para, 2 vjetë e gjybështë si ishin. Asë vitë ka ja kishë ka plisi, sa së kishë leshë kësajde, asë vetëla, asë sërbikë, asë mësteqë, asë leshë fëtyrës, vetë që pak të e kështë majtë plisit, qëfar e kështë plisin, të e kështë qitë pluni i që mjërit. Edhe unë isha orë në 53 kila,
sërvetje sërpa. A ma mire mu vra, a me mu bo qërtu, pasha zotën të të mbrojnë kur dënë, si se preka me dorë. U pështeta një farvane, erdhe i farpëslovojgje atyhit, valoj burë më ka fut gëkën automatit që do, si përse smasitin këton, nuk e dita. Qo u tha me përdo? Thash smojë në me përdo. Vishë e bësha me dorë se smojë. Bërtakati co fërë, erdhe më thahetëm me mu. Më qenë lëgore atje ku fletëm natën e parë. Më shtinin në vandë kronit. Më mshel elshe i kronin, e më thamë mësët mësë ndalë. Më mshel i derën me bravë, e më letë gjithë ditën e gotë, pa hungër, pa pi. Edhe më mërdhë i stoftit, nesër të natje, më qunë fabrikë të umblit. 17 muaj kom punu në një fabrikë tomblit me një gjerman bukur i vjetër. Një moment tjetër është kur Gjasadiku me një grup shqiptarësh, përveç se po vuanin holokaustin nacist, në të njëjtën kohë ballafaqoheshin edhe me një grup serbësh në kampin e përqendrimit. Për më thët i drizira, me t'i pa shpit, i drizademi, a më rësa dhe këtha, që përbuj më rësa i kara Miloni Gjems, dras. O, sa shkollaj të ka e punë, bu. Pja jepi më dhe nëj dras kryve. E kemi pas ati kohët rrugën, për zgati atë cefër ati falëgori, e një himje që e kem pas, 170 shkije e më konë 3 soba për pjetë, 12 në imi konë shqiptar një sobë vetën më të portë. Tha shgjem sa më s'kish para, Milani që të që të tha po, janë isi më kojtë. Tha shgjë si që ta shpendresim. Unë isi më shku të një në vantanë ku ku fleshim, i thash, shkojti më rapan, se unë për rigoti për shkimi dritën, e la panzeshja, mjeste të natje, ne hoqen një shqiptarëve për aty, me hjeshjet ishin 170, që kishin ku mi qu, ne hoqen një shqiptarëve, ne që unë dhe për dhe civilë. Sa më shumë që thellohej në rrëfimin e tij, aq më shumë mundohej të mos harronte as detalin më të vogël ta thotë para nesh. Një kafe sa për pushim, solli në sytë e tij një pamje krejt tjetër. Thellë në përkokën e tij, sillej vërdall ajo kohë, për të cilën dëshiron sot, në vitet e pleqërisë, të mos mbetet e pa thënë para opinionit. Qënë mu të një plak, i kësh pa 37 hektarë tokë. 70 ljopë, 500 thive dhe në 300 thive. Edhe më qënë mu që atë, kër ju rast lufta me maru, më thire dhe paja, hëngjë që tu, hëngja. Tha qërë tha, pare të kom thënë bankë, për mërë shpit vogël që të ndivallë më të poshtër, sa për boj më govorin më majtë sa të më gjallë më që të plakë, sa për të ashtë të okën nër veti, kësër më artove për që ka të dushë. Sa shë jo faleminderës, ja për kuj të dushëti. Së nësë jem ka këshyri, asë më abongatë, sa shë sa të rrëqër të si rëbjarë, të një shkojnë punë teme. Me të filluarën janë nacizmit, Gjasadiku dhe shumë shok të tjerë kalojnë kilometrat të tëra për të gjithë shtek shpëtimi drejt vendlindjes.
dure me hipe me në vazë. Valoj, hisë lërgë nuk kemi shku, edhe kondukteri me nëjdi pletrat, në asë kishim tesha, asë kishim tërë zhele, asë kishim sanë ma shpirti vëqë, qartë të gjallë, kur farë dokumenti, asë kur farë kujnojës, asë kur i para asë. Iherë, i boni dhe fjallë, nuk jam urëm dore, shkoj dika, nuk u banë u farti që shpa marë dhe tre, erdhë veti treti. Shpa thënë që më ne bunë. Kur në nisë sabohi, më rrimë në Hamburgë. Vozin dhe për tokë atë në Hamburgë, hipëm atë në shkollëve dulëm në bregë në autobanë. U së drejtë. Dulëm atë shkun pak i shkun në Gjermon roje. U falem me të i thama, din me në kalëzu për konsulatë. Ku jënë konsulatët? Shkun me, u afrumë atë, dira e mshelëne. Ndere kësh pa shkrolli në aty, Qekoslovacka i Jugoslavia. Në himje, aty të një nëknej zyrën e vetë. Dhe që kërë e lërë 4. Që aty e kom një fjallin matë parën, Dëbrojtër Drugovi. Se së të kom një Drugovi këndë? Ne, është gjemane. Ishtë që aty matë parën. Dëbrojtër Drugovi, ja ka shtë i qilësin ataj dere, i në himën atan. Më tha s'yllë, apo hinë, sa që hinë ti. Hinë i s'yllë. Rahmeti po shpijet, jo konë dializot, jo konë po. Kur hinë a thamë dhe veti, pe ko je, që je, se sërë, jem shqiptar. E ata që ka jonë, shqiptar, tonë jonë shqiptar, apo, hajtë shëj. Nërë shumë në hinë, të dhejtë me ndër. Tha qërë, pa bo 500 vetë në Hamburgë dhe në Hanover, vëzë për Jugoslavi nuk kom. 8 muje gjyse kemi prit vozin në Hamburgë dhe jenë bo 500 vetë në Hamburgë dhe në Hanover. Ishin u të bombardisë në ishin. Ka vike vozi, është ishim atë vagant gjons më rapa në lidhën. Vështë ishim që akonë të në. Bom 34. Në për tokë Gjermënisë. Dhe i dulem, në gjithë knatë në nga dulem Ljubljan, jështë dhe për në Slaventën Ljubljan. Natje, më rrimën Zagreb, të li e digjëll një qashtu. Rruga e ti e gjatë dhe e mundimshme, pas plot 4 vitesh e sjeli në vendlindje. Erdhë vozë, i hipëm vozë, kur erdhë në pej, shazëtën asë disha ka duhet me dalë pej peje. Asë shë shakon pej, thëmë, kur. Dola, erdhë për pjetë, pak po dalë të ura urit, këtë që i thonë, shko një përberë dhe i vonë, kona Atlanta ka posemin, i dalë betë, edhe i bërë plakë kësh posë. Hina u rova që ti këm pojtë dhe flukë, i hoqë që ato flukë që të më rejhin të të shqia këtë vi. Edhe njoni për shkërun një letër, tha, për ku aje djali mirë, tha shëm për s'nishë. Tha e përshkujnë bashkë, tha se nuk o bashkë kollajnë këtë natje, ka bëllë poja se sërde. Po umëri, thash. E prita, unë nësëm, kur dulem të proni bëllëpojës, baba jam, të kanallë kënë të bërëniki, japonë që në krave, të shku pepeje. Për thëmë unë ati, nuk shë njënit, valohë, e thashën ku, baba jam gjallë, është qaj. A i, thëmë i këta, valohë, më konë pe vokëshë, Kësha thonë budalli vokështë, dhe shpesë një që e që 4 vjetë e gjysë ti se konë shpitonë me pa babën hiqë, e përgjë babën atje, unë promë jëmë dalë, jëmë varë për i po bergjë,
e ci ha detto che bobo non sono io. Tu afru che hai. Trovava testa e dolla per poran. E se c'è mi già vuole. Mi già vuole che c'è mi e riem, se non c'è mi, che c'è di io. Se c'è che crut, ma un ksur, ma su, c'è io. Qui è che scon. Se mi fa puna se è come non può mi caldanere. Se mi scusa di essere esempio. Se mi sa che non c'è che mi c'è, se io vado. Sa sta dici Maria? Ka shu dorën sa, sa sta dici ja, sa shpovo ma vetë. E da sa më sjerë dhe ti pra po këthejna sa, ku më dhe më shku, sa po vi me ty, sa shi ja, shko ku e një shti atje, më në shkoj vetë në shpi. Erda dhe të dohen drumët me, qatë më këtë njoni, tu dohen drumët, unë hina drumët portër, a i shkoj testës në tonë. Erë trup për strëllës, ka gjamia strëllës portër, ka besira e të trupën dherë të borët. Shë në kontë të dresën të qika të lujtë, në borët që të një 5-6, kur jëm hi kanë piskot, në kupë qëllës, O, kuku, oj, non, qërë këj partizan. Së fulla his, kur o dollë non Abrahimit në djerë. Djerë shpis. Ku shi e mërë ti? Sa shë Ka pasem një rrëve dhe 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 rrëve, unë jem sadiki. A sadiki jetë jetë ja ka pjodhë mojtë. Qatë të vënëjshë, erdha i marova fjartë. Kova pesh lahi, 30 bombë dhe një manje, më qunë në granitë Rumënijës. Atërës është një sheri atë të Rumënija Vërshatës. Ne a qunë që atë në Vërshatës. Dhe pe aty vitë vëneshi, ne a që është në granitës, në ramë. I ditë po, i ditë jo, i ditë jo, i ditë po. Qërë të nga që është në maramë. Po një kadrija për Roberde, rahmeti po shpijet i kevra në granitë Rumënijës, kur hini gjemoni. Mu ka pale fjallet dyten, se fëllë ka i djallet të fjallë, si kështë me thonë, sa dikë të kenë Kosovë e pavë, Kosovë në dhe jërë, unë për dyjenë se shonë. Mërë kadri ka dole njëherë mërë tjerë. Nëse kur në mësiu një Gjermoni me 9 prill, 4-1, kur në rrasë, bukur nga të. Në shtini minë në Bataqit për bilë bunkerit, e në bunker më rëndanë. U vranë tre shkije, edhe ajë oficirë u vranë dekun katër. Tre ushtarë e oficirë i katër, metëm në tre. Po dhe qaj kadrija, së më dojë ke muaj, me mua të. Vesh kur tha, sa të kësa unë du me ikë, po kështë me ikë atë, që me ikë qaj sobe. Dhe që jo mërë për që artik një papeshe, jo të më dollë me ikë, o dollë, për dhe bunkerit, o ka qitë për të sajora atë, e ka gjutë për tenke,
Me të rrlidhë dhe valoj e kumponja që ka shpara në tokë, të i botë ukle ta vërë. Dhe ku në tokë, shkoj ka të rrja. O dalë të në kemë parë, e dy të në tretën, e kanë ngallë. Orë një oficirë gjermonat të ndërë, me automat në dorë. Në vizë dy, në hipin të në kërë, në qëja të të ura, në ashtini për ura, pa ta këshin pa miliratë, po nuk ishë. Nuk këshin pa mujtë me që urën. Pështumëna, asuja zbukë, asë sa në dhëmjat zotit, veç në kru i shkonë zetë të dera u borët. Sa me moj shpirtin, pishin halkin qatë kru, edhe ne kanë marë në natje, ne kanë qitë, ne kanë buko ka të rreftë, e ne kanë mërthy tjesës të një për për Rumënije. Kusë u lëdhë ke, japë ke automatisht i ke që të kënë kanalë që aty. E të më gati gjithë ditën, më rrimë dikur për i promin të në të mishëfarë Rumënije. Në Rumënije të një që aty në të mishëfarë, në kanë mëjtë e këshën i shkona i farë lëgori i thurën me telave që pa hindë më lojë kërkun. Shë i e borë bëke për gjithë dit, u pështetëshim për shëqëshojnë, ko 78 vete, zëzëshim, flenëshim, këshë ka pak, 6 javë dit. Ishim kureshtarë të mësonim se si para mëse 70 vitesh, Gjasadiku e përjetojmë bisupet e ti Holokaustin fashist dhe kështu, para objektivit të kamerës son, e filloj maratonën e rrëfimeve për ato vitet e jetës sa ishte rob lufte në bremen të Gjermanis, afër Hamburgut. Kërë bënë 6 javë, ne bënë i kaka të rreshtën e që i në stanin dhe vozit. Aty të më shfarë, aty të një prunë vozin me vagonat gjungës. E në ashtin ka 60 vetë në vagon. Ka ishim përderë të ati vagonit tonë vë në epke ka i kilë bukë. 53 kila e më kënë pa orë. Po kur dhe kemi në shilderën, me përkësysh në majke fjallë aty, se kënë na që hanë për i ditë na që të rune, për 10 ditë e kini që të bukë. Valoj, burra non ditë, non netë, së ne kanë qirë derën për një sëmë, a me këshyre jemi gjava, jemi dekuna, jemi derën vagonit qirë kur së ne ka, ne kanë drypë për mi bremen, një farë vendi, ja ku më harruem në ati vendi, një farë bregi vike qështu, ishko në Belgjika mund për të masë ati bregi. Tjetër bregëve kështu, teshën që në qoshe, ishko në Hollanda. Me shti dorën qështu, e moshe grushtin morra. Qëtër të vëneshi, në qëtër një farë shkretinë, një farë veni, këshin papru tri masina, në deshën të lakë. Në thanë me i vetë me shti teshat në këmishë, e me alidhë mongët dhe dy qoshët. Me shti me i përvlunë atë në masinë, për morë ato. Qa të të vërëjshë, kusë në qënë promi të në lëgërë atë, në thanë ka i partanieri dë ljokëna. Në majtër 7 ditë që aty. Valohi në epshin dyherë njëtje, një të herë qopë të ljoknave, një herë kompira. Dyherë njëtje, bukja. Pasharizaj me Zotit për që ato 7 ditë u knellëm. Thëshë të shemi që ata që si kem ditën e parë aty. Thank you.
Nacizmi i njohur për shfarosjen e shumë hebrenjëve, e popujve që ishin hal në sy, i kujton Gjasadikut momente interesante. Për unë vozën e nejpër në vozë, nuk unë sa që të fund të ushtonë, da e të gjithë natën që aty, natë i krahen nacionën bërmen, Gjermanisë. Në bërmen të një, kështë pas Poljake, Čekoslovake, Franceze, kështë pas të një familjeti kështë pas aty. Ishtë ju në ta mona tonë, ne në ashtë në manadere, e këmë pas një shështë të zmona e atë trobohovqet, një adem një monin, një plak. Valoj, bëllë shumë, ja këmë bu i zmetin, rahmet i pas shpirti. E prunë një kamion të malë të dera, dy zërmonë të një rrëshin sa në monë kësaj sobe, një 4-500 për ne, ku kush e mërë këmenja si është gabela është, e mërëshin e qëtëshin që atë të mobilë. Edhe ma morën atë shoqë. Plak i lodhën dhe që aty. Ata jepshin që aty në dyve, ata dy mërëshin njoni për njonin, kraj njoni për njonin, nuk u afrëshin nga të kjerën. Në gjeshin ajnë të fajt draj, pej aty e hedhshin në kamion. Valoj nuk e divës më mërnajt, më këshin pashkullat për të otë. Edhe më qonë më që aty, kur ju rast lufta me maru, më thire dhe poja, hëngjë që tu, hëngja, sa qërë tha, pare të kom thënë bankë, pe më rejë shpitë vogël që të një valë më të poshtër, sa pe boj më govorin më majtë sa të më gjallë më që të plakë, sa pe tash të tokën nër veti, kësër marë të më bëtë qëka të dushë. Tha shë jo faleminderë si e pja kujtë dushëti, së nësë jem ka këshyri, asë me abongatë, tha shë, sa të rrëqër të sirë bjarë, të një, shkojnë punë teme. Me të filluarën janë nacizmit, Gjasadiku dhe shumë shok të tjerë kalojnë kilometrat të tëra për të gjithë shtek shpëtimi drejt vendlindjes. Dullë me hipe me në vazë. Valoj, hisë lërgë nuk kemi shku, edhe konduktëri me në i lip letrat, në asë kishim tesha, asë kishim tërë zhele-zhele, asë kishim sanë ma shpirti vëqë, që ashtë të gjallë, kur farë dokumenti, asë kur farë kënjojës, asë kur i para asë. Iherë, i boni dhe fjallën, nuk jam urë mdore, shkoj dika, nuk u banë u fërti që shpa marë dhe tre, erdhë veti treti. Shpa thënë që më ne bonë. Kërë nësë sa bohi, më rrimë në Hamburgë. Vozin dhe për toku atë në Hamburgë, hipëm atë në shkollëve dhullëm në bregë në autobanë. Usë dretë. Dhullëm atë shkun pak i shkun në Gjermon roje. U falem me të i thama, din me në kalëzu për konsulatë. Kujën konsulatët? Shkume, u afronëm aty, dire e mshelëne. Ndire kështë pas shkrollin aty, Čekoslovacka i Jugoslavia. Një himje, aty të një nakne zyrën e vetë. Dhe që kërë e lërë 4. Që aty e këmë një fjallin matë parën dëbrojtër e drugovi. Se së të këmë një drugovi këndë? Ne, ishë gjemane. Ishë që aty matë parën. Dëbërë të drëgovi, ja ka shti qilë si në taj dere, i në himë në dhanë. Më tha syvla, po hinë, sa që hinë ti. Hinë i syvla.
Rahmet i po shpijet, jo kon djali zotë, jo kon po. Kur hina tham dhe veti, piko je, qa je, se sërsh, jem shqiptar. E ata qka jon, shqiptar, ton jon shqiptar, apo, hajtë shoj. Nërsh unë him, të dhejt mena. Tha qërë, po bo 500 vetë në Hamburg dhe në Hanover, duhet për Jugoslavi nuk kom. 8 muaj e gjysë se kemi prit vozin në Hamburg, dhe jenë bo 500 vetë në Hamburg dhe në Hanover. Ishin u të bombardisë, në ishin. Ka vike vozi, është ishim atë vagantë gjonsë, mëra pa në lidhën. Kështë ishim qakon të në. Bom 34 në për tokë Gjermanisë. Dhe i dulem, në gjysë natë në dulem Ljubljan, jë tërë për në Slovenë të në Ljubljan. Natje, më rrimën Zagreb, tu li e digjëll i qaktu. Rruga e tij e gjatë dhe e mundimshme, pas plot 4 vitesh e sjelli në vendlindje. Erdhë vozë i hipë në vozë, kur erdhën pej, shazë të nëzë të shaka duhet me dalë pej peje. A së shakon pej, thëmë, kur. Dola, erdhë për pjetë, pak po dalë të ura urit, këtë që i thonë, shkon i përberë dhe i vonë, në kona Atlanta ka posemin, i djallë betë, dhe i bërë plakë e kështë posë. Vit e 40-ta. Nacizmi po balafaqonte botën me tërtur, po ndante njerëzit në raca, po trajtonte ngjyrat e njerëzimit si kafshët. Mundohi të shfaroste nga faqja e dheut kombe e nacionalitetet të shumta. Njerëzit ekzekutoheshin si pas shortit, trajtoheshin në mënyrën më çnjerëzore të pa parë deri atëherë. Në mesin e shumë popujve dhe njerëzve që përjetuan Auschwitzin e shumë kampe për qëndrimi në holokaustin naciste asaj kohë, nuk shpëtuan dot as shqiptarët. Nëntjet vite mbi supet e Gjasadikut, edhe për kundër vështërsive që i ka sjell jeta, nuk tregojnë se ky plak i vjetër me pamjen e tij vitale dhe pigment të bukur në fytyrën e tij ka përjetuar tmerr në përkohë dhe i ka mbijetuar vdekje së sigurt në kohën e holokaustit nacist si rob lufte. Gjasadiku i rritur në kulmin e kullave të gurit në fshatin i Sniç, edhe pas kaq shumë vitesh nga lufta e dytë botërore, edhe pas përjetimit të luftës së fundit në Kosovë, i mban në mend mirë vuajtjet dhe torturat e nacizmit. Derisa po shërbente në shërbimin ushtarak në Zemun afër Beogradit, në një ballafaqim me ushtrinë e Hitlerit, zihet rob lufte. Dhe prej këti momenti, jeta e ti merë një kahje krejt tjetër. 40 një më shku shtorë, pukën e kemi pasë në Beligrat, në banjë Beligratit, puka e dytë ose këtë drugi pukë, e në batilioni parë o konë në Zemun, më një më konë në Zemun. Që të këtë dënavën, dhe dush me dalën banatë, është aty, po jetë Zemuni mund portën djatë, e një farë bregi është i nuk o tunel, por është i rakë i kupatën, si shkon vozi për Zagrepe, për...
E mi ditë ne qiti e far komandiri, bëshim të animoni në bregis aty, që ti bregi, u konë lidin. Mi ditë ne qiti ta binin fund të shina të vozit, tha e kur del me i pari në breg, kom me shumë që da. Ramën fund, ne komandoj. Një gjys, dy gjys, tri. Ti veshëm ati shpati. Ma i pari dulë Hazi Islami i Hazere të një dulë a unë. Kërë pa komandirë që dulëm në dy shqiptarë, bine sa dhe njëherë, tha se i një njësë para komandë. Ramë dhe njëherë, a petë haki betë, qashtë të dulëm, a petë të një njësë para komandë. Kërë amë në fundë, më tha gjia rahmeti pa shpirti, tha se dhikë spungojnë badi hava se valoj një zetër në dolëshim, së nërshën. Në dha komonë, tonë ju veshën ati shpati, unë a gjia hisë vishëm nisëm ka dole. Kër dulëm në bregë, tha pëse në ju nuk ngatë, tha më në dyherë ngamë, që së në prandove, që më nga badi hava. Nesa të raport komandirit. Mu qytë që vetër më qënë fabrikë që mjërit. Që një taj farstrazore më dërdoj aty, kër i këshyra ta si ishin ka i mëtë 2 vjetë për para, 2 vjetë e gjybës të si ishin. Asë vitë ka ja kishë ka plisi, sa së kishë leshë kësajde, asë vetla, asë sërbik, asë mësteqë, asë leshë fëtyrës, vetë që pak që e kishë mojtë plisit, qëfar e kishë plisin, se e kishë qitë pluni i që mjërit. Edhe unë isha orë në 53 kila, sa është vetë e sërë pa, a ma mire mu vra, a me mu bo qështu, pa shë a zotë të të mbrojnë kur dënë. Që se preka me dorë. U pështeta një farvane, erdhe për poslovojgje atyhit, valoj burë më ka fut gëkën automatit që do, që përse s'ma qitin këton, nuk e dita. Qo tha me përnu? Tha shëmojën e me përnu. Vishë e bësha me dorë që shëmojën. Për të kohë ti co përë, erdhe më thahetëm më mu. Më qëjnë lëgore atje ku fletëm natën e parë. Më shtinin në vëndë kronit. Më mshili elshej kronin, e më thamë mësët mësë ndalë. Më mshili derën më bravë, e më letë gjithë ditën e gotë, pa hungër, pa pi. Edhe më mërdhi shtoftit. Nesër të natje, më që në fabrikë të umblit. 17 muaj komponun në një fabrikë të umblit me një Gjerman bukur e vjetër. Një moment tjetër është, kur Gjasadiku me një grupë shqiptarësh përveç se po vuanin holokaustin nacist, në të njëjtën kohë, ballafaqoheshin edhe me një grup serbësh në kampin e përqendrimit. Për më thët i drizi rahmet i pa shpiti, i drizi ademi, a mërë sa dhe këtha, që po bujë mërë sa i kara Milani Gjems, dras. O, sa shkollaj të ka e punë, bu. Pja jepi më dhe nëj dras kryve, e kemi pasë ati kohët rrugën për zgati atë cefër ati fandëgori e një himje që e kemi pasë 170 shkije e në konë 3 soba për pjetë 12 në imi konë shqiptar një sobë vetën më të portë. Thashtë gjemë sa më s'kishë para
Milani që të qëtë të po, janë isim më kojtë. Rjo si që ta shpendreshim. Unë isim më shkutë, hëngër më dakë, unë isim më shkutë një në vantanë ku ku fleshim. I thash, shkojti më rapan, se unë për rigoti për shkimi dritën, e nga panzeshja, mjeshtë të natje, në hoqën një shqiptarëve për aty, me hjeshjet ishin 170, që këshin ku mi që, në hoqën një shqiptarëve, në qënë dhe për dhe civil. Sa më shumë që thellohoj në rëfimin e ti, aq më shumë mundohoj të mos haronte as detalin më të vogël të thot para nesh. Një kafe sa për pushim, soli në sytë e ti një pamje krejt tjetër, thell në përkokën e ti, sillej vërdall ajo kohë, për të cilën dëshiron sot, në vitet e pleqërisë, të mos mbetet e pa thën para opinionit. Qënë mu të një plak, i kësh po 37 hektarë tokë. 70 ljopë, 500 thijve dhe në 300 thijë.